Jemi bashkë me misionin i kafe me labin. E tani këto momente e kam ofër Fatos Durmishin. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në kafe me labin. Është kënaqësi që të kam. Përndryshe jeton dhe vepron në Finland, që 9 vjet në mundje e ka vendin e parë në Finland. Është kënaqësi kur faktikisht një shqiptar edhe në mundje ka vendin e parë në një vend siç është Finlanda. Faleminderit për fesin lab. Është kënaqësi spore të jem në emisionin tënë, po e tjetra është kënaqësi të jesh shqiptare të përfaqësohesh edhe në kom tjetër si që është Finlanda. Për herë të parë më ka dhënë rasti si vjet, jam pjesëmarrës. Pasi kuptohet për Finlandën, pak a shumë për Kosovën dështaj ajo që kom pasë ndër, së mu mundësu për pak a shumë për disa për federate dhe për njerëzve që jam kompetent, po fal shtetit Finlandës që ka qenë një gatishmëri që nën vite kam qenë kampion, më kanë dhënë drejtën panë në shpecime përfaqësue në kampionatet Finlandës. Kështu që për 9 vite kom refuzu faktikisht pasaportin e Finlandës për shkak se kom prit Kosovën të përfaqësoj, po pasi federata jona ka qenë kondër për me përfaqësue. Ka qenë gjendje gatishmërie, e kom pranu pak para kualifikimi, mas kampionatet botërore që kanë qenë për me marë vendet për olimpiadë. Kom pranu me apliku për pasaport, po ka qenë fatë që më brenda 3 dite më kanë ofru pasaport dhe më kanë gati. Pas asaj, ka qenë më brenda 3 ave kualifikimet për olimpiadën në Mongoli. Ka qenë pak kohë e shkurt, ka marrë pjesë atje. U lëndova, fati i keq, u lëndova një javë para kualifikimet dhe unazat pak a shumë. Po edhe ashtu arrita me marrë pjesë, humba në rundën e parë nga kampioni Azizë nga Kazakistani me pikë, po ka qenë një provoj e mirë, sidomos kur të përfaqëson një shtetë që është Finlanda, ka qenë kënaqësi. Okej, këto momente unë po e lëshoj edhe një video tënde në këtu, ku në faktë në kam në dorë, po mundohem që ta filmojmë, është kjo pjesa e fundit, dhe me tonë, me që... Jo, është i parafundit. I parafundit. I fundit është pak ma para. Dhe me tonë, kjo është e parafundit. A, kjo është e fundit. Kjo që ishtë? Që ishte, po se u dulë diska tjetë. Okej, jo atje, dhe më thëmë, kjo është e fundit. Kjo është edhe fitoria që... Po, dje, kam ngaru... Dje, ja, këtë qenë. Po, kondër kampionit të Hungaris në Greco-Romak, stilin, se unë jam stil lirë, po do t'i bëj dy stilet ato klasik Greco-Romak dhe stilin e lirë. Këtë ka qenë kategoria 57 kg, se ndryshoj. Kondër kampionit të Hungaris për junior, edhe i treti i Evropës ka qenë vjetë për kadet, par vjetë për kadet. Kam fitu 5-0, si që është teknik, fitore teknike në 4-0. Një provoj e mirë, një ligë shumë e fort, moj me thonë liga me e fort në botë për momentin, ku të marim pjesë gjithë që kanë qenë olimpiadjen edhe pjesë marsë në këtë ligë. Interesante. Interesant, ja përshuem në mëzën e nëndeshën. Okej, më interesant për cilit vend Kosovës je? Prishtinës. Prishtinje. Zakësisht Lagja Vranjevc. Okej. Aty më rritë, kodre e trima i kanë thonë, ta është Vranjevës ma mjën njëhet. Jënë krenore dhe pëse jënë për jasoj Lagje. Okej. Kur jemi të kjo pjesa, dhe me tonë pjesa e mundjes, dhe me tonë, në faktikisht është një sport të i veçan që dënë edhe teknikat të taj që je lëndu. Mas mdeshjes djenë unisëm me njëre për Kosovë. Pse e dhe direkt në Kosovë? Mas pitore, punë personale. Faktikisht e kam edhe familjen, këtë vjen për vizitë me familje jetë edhe në Kosovë. Prindin e kam trener, Shëfki Durmishin. Pas i ka qenë këtu kam orë pak për pregaditje dhe me po pregaditje me të. Edhe pse jo? Poshimet gjithmonë t'i kalli në Kosovë, jo dikon tjetër, pasi e kam poshimin në dimërorë, ndërsa është qëtunë në tjetër, do të më këthuj përseri në ndeshje. Ndeshje prapë? Do me thonë 3 mujë ditë që do të qëtunë, kam ndeshje. Po, pas kësaj, do të përfaqësoj Finlandën në Kupën Baltike, do t'jem me 18 në Estoni, ku do të mbatë Kupa Baltike. Shpresoj që do t'kem sukses. Okej, besojmë të urojmë që kur vish helen tjetër, që të kemi dhe më tonë edhe me fitore tjera, por në anën tjetër të kemi edhe ma shumë materiale dhe video dhe gjithë shka t'ju servojmë shikuesve, por kjo nuk do të që është tjera e parë, ne të shfrytëzum të uja që shpejt e shpejt, sa kja rritë, që me të pasë like në studio të mitë.
emisionin një kafe me Lapin, është knaqësi kur faktikisht veç arrin suksese. Faleminderit shumë Lap prej teje, faktikisht suksesi jonë edhe faktikisht fal juve dhe afirmohet në për Kosovë dhe sporti i mundjes, merë pa ka shumë jehonë nëse dikush edhe nështë edhe se një fare, po në basë kësaj edhe e kuptojnë së është një sport shumë i vështirë, po është i mirë edhe për shëndet edhe për trup edhe për gjitha. Shpresoj që gjithë ri të aplikojnë sportin si mundjen si gjitha, në bojnë krenore dhe si Malinda që ka qenë edhe është kampione olimpike. Unë për të rëjë gjithat mirat edhe sukses. Falemderit për ftesën, Lab. Inshallah vesh për të mirat. Falemderit, inshallah edhe ju suksese. Falemderit shumë.